Miqdashur të televizionit Teuta, përshëndetje për të gjithë juve që jeni duke në ndjekur në këto momente. Vijoj me emisionin e radhës Fokus. Kësaj radhe teme fokusit do të jetë Meso në shtepi, platforma më e re e Ministrisë Arsimit, e cila po aplikohet pothuajse edhe në Maltëzi në të gjitha shtëpiat, po mësohet në shtëpi, por edhe në mbar rajonin dhe në të gjitha zonat vendet ku janë të prekur dhe të rrezikuar nga koronavirusi. Për të biseduar në këtë temë kemi të ftuar koordinatorin për shkollat fillore pranë Ministrisë së Arsimit, do thot për procesin mësimor Meso në shtëpi, zotëri Arben Lunji, i cili është njëri edhe drejtori i shkollës fillore Marshall Tito këtu në Ulqin. Zotëri Lunji, përshëndetje, mirë se vjen në studion e televizionit Teuta. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Meso në shtëpi është një platformë e re e cila po aplikohet në shumë vende tani. Jo për arsye se ne po duam të implementojmë, por për arsye se është një sistem i cili po bëhet si alternativë mësimeve, sepse mësimi çdo kund është ndërprer, do të thotë krahas koronavirusit. Ishte një proces që ka përru nevoja pra të Absolutisht. Realizohet ky projekt. Si e keni pritur ju tërë këtë situatë? Po të përgatitet nga që unë ndeshta në mund të lidh me pyetjen e parë, në bazë të urdhërit të autoriteteve shtetërore, dihet që është ndërprer procesi i drejt për drejt i mësimit në shkolla. Dhe mu për këtë është dashur që të realizohet mësimi në shtëpi apo mësimi në distancë. Gjithë kjo vetëm me një qëllim, pra se ndërprerja e mësimit në shkolla nuk do të thotë domosdoshmërisht edhe ndërprerje e punës së arsimtarëve me nxënës, pra ndërprerja e punës së procesit arsimor. Mu për këtë është organizu mësimin në distancë. Dhe vërtet një punë shumë jashtëzakonisht e rëndë, një barë e madhe, si për juve do thotë që jeni në krye të institucionit, por mendoj edhe në këto momente edhe për të gjithë ata mësimdhënës. Si është duke vijuar ky proces dhe sa kanë përkrahur qoftë mësimdhënësit, qoftë edhe fëmija? Po, që nga dita parë, siç e theka që është ndërprerje procesi mësimor i drejt për drejt në shkolla, ne menjëherë kemi filluar aplikimit mësimit në distancë. Nuk ka qenë lehtë. Bara ka qenë tepër e madhe, sidomos, domethënë për neve në Ulqin, dhe nga ajo ditë që mund ka caktuar ministria si koordinatorin kryesor. Ka qenë barë tepër e madhe, domethënë organizim ka dashur tepër, tejet të madh, por me sukses ja kena arrit dhe jena duke apliku po thuj me mirë se edhe në pjesë tjera në Maltëzi ku realizohet një proces i tillë. Si është organizuar këtu në Ulqin? Do të thotë si jeni të organizuar ju si shkolla? Unë si drejtor i institucionit, të cilin unë u theq, kam formu pra planin për zbatimin, domethënë kur gjë nuk mund të funksionojë pa një plan. Thjesht kam zbatu planin për realizimin e këtij projektit dhe për këtë drejtim, së pari, hapi parë ka qenë kena formu Viber grupet dhe grupet tjera të komunikimit. Pra, grupet në Viber në mes punonjësve, atëherë arsimtarëve në këshillet e paraleleve, arsimtarëve me nxënës ose me prindër ku ato japin, ka fillu në formë pra të Viberit dhe pastaj ja kemi nisur në aplikacionet të tjera, domethënë që kanë të bëj pikërisht për mësimin në distancë, siç është Google Classroom dhe Zoom. Në pyetjen lidhje me arsimtarët, unë kam vetëm fjalë respekti, se shumë shpejt ato janë gjetë në këtë dhe nuk kanë prajtur asnjë ditë që punori, domethënë në këtë platformë të re. Gjithsesi ishte gjetë në të mënyrën e vet. Unë si drejtor kam insistuar që të punohet me Google Classroom dhe ishte diftu, ishte tregu si aplikacioni më i mirë dhe më i thjeshtë për të përcjellur procesin mësimor në distancë. Vlen të përmendet që unë edhe si drejtoria kam marrë trajnimin arsimtarëve tonë, për ato të cilët nuk e kanë ditë, kështu që tash është basi brand pra përdorim si Google Classroom, ashtu edhe
Zoom. Po komunikimi i arsimtarëve në cilën formë bëhet në këtë rast? Format janë të ndryshme, dhe me thanë ata ma thjeshta nërmjet vetit arsimtarët komunikojnë nëpërmjet grupeve të Vibereve. Pra ato i kanë punonjësit, nërmjet ku janë gjithë të punonjësit, edhe i kanë arsimtarët në këshillet e klasave. Për shembull, në llogarisë marrim 8-5. Aty japin 12-13 arsimtar. Ata kanë, domethënë, edhe grupin për paralele. Unë kam kërku prej, dhe vazhdimisht kërkoj prej mësimdhënësve, që komunikimin të thellojnë edhe ma tepër, sepse ka nevojë të balancohen ngarkesat e nxënësve. Domethënë të ketë, të dihet, do të bëhet balancimi i ngarkesave, se në fillim ne kemi fitu programin e shkurtuar, domethënë të planeve mësimore, dhe në fillim e kanë marrë, domethënë aq me entuziazëm dhe kanë filluar mi ngarku edhe më tepër se kanë qenë në procesi i rregullt mësimor kur ka qenë. Kështu që vazhdimisht tash ato përcillen edhe shikohet që të bëhet sa të mundet balancimi i ngarkesës. Po koordinimi në mes të shkollave, keni mujt të arrini një komunikim të rregullt, të mirëfillt tani në këto kushte, sepse gjithnjë flasim për kushtet e jashtëzakonshme në të cilat punojmë të gjithë. A është komunikimi i rregullt në mes të shkollave? Si keni pasur aty përkrahje nga drejtorët e tjerë? Kështu, unë nga data 24 mars kam thirrë gjithë drejtorat, pra ku mësimi i bëhet në gjuhën shqipe, edhe në gjuhën shqipe, pra shkollët dyqësore, edhe kam kam formu aktivin e drejtorëve, ku me mujt mi da punët, mi da pjesët, mi da obligimit, mi da barun, mas mirat, më thënë të njajtës shkollë, dhe mund të krenohem me marrëdhënien që i kene, dhe më thënë me gjithë, se po gjithë ata janë të kyçur në këtë proces, edhe pse unë e përmendi që nga shkolla jonë janë numri më i madh i arsimtarëve, pra nga shkolla Marshalltitu, që bëhen xhirimet. Edhe në ato kohë ndoshta se janë edhe shkolla më e madhe në këto treva. E gjithë kjo ish bë nga data kur në TUS ishte shpall gjendja e jashtëzakonshme, se në fillim ka qenë marrëveshje një pjesë të incizohet, të xhirohet pra këtu në Ulqin, një pjesë të xhirohet në TUS, me qenë se ndodhi ajo çka ndodhi pra në TUS, dhe atëherë në gjithë ajo barë i ka të Ulqinit gjithësisht neve këto, dhe në pakrymë të punë në rregull. Po, aq sa mundet njeriu. Edhe më tepër, edhe më tepër se aty ndodhet që të punohet nga ora 8 e mëngjesit deri në 10 mbrëmje. Thanë ju dini, ne jemi dëshmitar të punës. Ashtu se ne bashkëpunojmë edhe bashkë, dhe mua aty na ndodhen, domethënë, në 12 mbrëmje mundija, ja më nis emailët me shiku mundtimin e xhirimet, ka obligime, ka ngarkesë. Absolutisht, këto janë përgjegjësitë e drejtuesve të institucioneve, kështu që kemi obligim të bashkëpunojmë, sidomos në këtë rast, dhe këtu tregohet një solidaritet i përgjithshëm të gjitha institucioneve, do të thotë për një proces të mirë të mbarevajtjes. Por meqense se kaluat tek pjesa e xhirimeve, keni pasur vështirësi të organizoheni ju si shkolla me procesin e xhirimeve, sepse tani do të them se është xhirimi i emisioneve është diçka e re, të cilën edhe mësimdhënësit në këtë rast kalojnë nga një marrëdhënie tjetër me fëmijë që kishin, do thotë, komunikimi i drejt për drejt, tani duhet të komunikojnë përmes ekraneve televizive. Dhe është vërtet paksa më delikate, dhe vërtet është një admirim i posaçëm për të gjithë ata që kanë pranuar të bëjnë këtë punë jashtëzakonisht të madhe për gjithnjë për fëmijët të cilët i kanë ata. Por disa nga vështirësitë, mundësitë, si ka vijuar ky proces brenda tek ju? Kështu unë do të ndërlidhem edhe një herën me këtë mësimi në distancë, apo mësimi në shtëpi. Duhet ditur se nuk është ideal. Pra si i tillë ai ka edhe mangësitë e veta. Absolutisht. Kjo është pra lloja e mësimit vetëm dhe vetëm që të mos ndërpritet pra i gjithë procesi mësimor. Pra nxënësat të cilët i kanë fitu shprehit e punës të mos të ndërpriten.
Ai është qëllimi kryesor. Dhe mu për këtë, për posë që përdoren Viber grupe, Google Classroom, e tjera, ka nevojë që të bënë edhe xhirimet pra ora të zgjash dikur rreth 10-12 minuta. Për organizimin janë hasur në probleme shumë të mëdha. Në fillim ka qenë marrëveshja xhirimet që bëhen në gjuhën malezeze për në Podgoricë, në televizionin malezi, të shkojnë në mënyrë të titluara ose të ketë përkthim direkt. Në gjuhën shqipe. Në gjuhën shqipe. Aja nuk ka arritur të realizohet. Mbas një javë, pasi që ata kanë filluar xhirimet, ata kanë filluar transmetimet, unë po e ditë hanën që kanë filluar veç transmetimet në televizionin malezi, unë marr vesh, me lajmërojnë që nuk ka për gjuhën shqipe dhe ishte nevojshme të organizohen jo vetë në Ulqin dhe me TOS. Thras drejtorët pra në TOS, drejtorin kolegun tem Luiz Vuka, i cili ishte drejtori i shkollës më të madhe atje Mahmut Lekish pra në TOS, i ndajmë pjesë, bëjmë marrëveshjen në atë një pjesë, ata një pjesë dhe thras po ashtu edhe aktiven e drejtorëve, siç e ka më herët, formoj aktiven e drejtorëve këtu në Ulqin, që t'i ndajmë punët dhe t'ja nisim herën punës tonë. Ndodhen çka ndodhen ajo në TOS dhe gjithë ajo barë i ta kanë pra Ulqinit, gjithësisht edhe televizionit juj. Dhe më thanë, gjithë ato incizime atëherë në gjithashme thirë arsimtarët, disa kanë pas. Nuk e kanë tanë aqë të letë. Arsimtarët që janë tepër të mirë, dhe më thanë pranë drasës zesë, që thonë pranë tabelës, ose me slajde pranë zanxhëve, dhe më thanë e kanë problemin në anën tjetër pri kamerave. Absolutisht, sepse bën mundohesh të krijosh dialog brenda monologut. Monolog, e vërtet. Kjo është ajo forma. Tjetër, që kena hasë, më thanë, probleme, kena pas fillim probleme teknike, me qenë se edhe juve, dhe më thanë keni pasën kërkesë tepër të madhe, se keni dash, duhet me incizu edhe shkollën e mesme. Këtu shkolla fillore janë për klasës paraleleve, klasat para, deri klasat të nënda, dhe më thanë ishtë një punë tepër e madhe. Unë kur i lejmërej në ministri, një rast kam pas, me fol, me kolegi cili punën atje, dhe unë një shpegej që ne i bam xhirimet dhe montimet dhe tanë banë, dhe më thanë në Ulqin, e i kanë organizu, për i të parën dhe në danton, ta nuk besojnë. Thotë, si ka mundësi në thotë jenë tim, ekip për 20-30 vetëve, edhe kene gjithë televizionin Malezi, që kanë me qindrët të punësuar. Kështu që, por si dhe qoftë, edhe pse kene hasë në vështërsi, edhe pse kene arritur, dhe me thanë, gjithë shka të vijë në funksion, të bëjmë orarin, dhe me thanë, të dihet kur të janë inqizimet, arsimtarët në kohë lejmërohen, dhe me thanë që t'i bëjmë pregaditjet e tyre, atjeren je kena mundësu në edhe në 2-3 paralele kena vu këtë tabelën elektronike, kena marrë dhe pajisjet të tjera, cilët ka i nevoj, atjerë në marrëveshtjen edhe me ju kena arritur, dhe më thanë që të bajmë planin të shkojmë zakonisht me 2 kamerë, dhe më thanë planin me orë, krejt kja ka dash punë, dhe më thanë organizime atjerë, në të sinkronizohen punë si me ju, ashtu edhe me arsimtarët cilët do t'i bajnë xhirimet, por, dhe më thanë, janë këto 10 e parë kanë qenë zoshme, dhe ne kena arrit që t'i përcjellim paralel edhe me këta që kanë gjuhën malezeze. Dhe me thana që ka bëhen në televizionin në Malezi. Pa asë një gabim. Vlen të përmendet, me mendim tëm nuk kam pas kohë te për t'i përcjell, kohë bile edhe as pak, por mendoj se dhe jemi bindur, aq sa ka mujt më shku, që unë me krenari e thëmë këtë gjë, që mu më duket edhe jemi bindur që në e punëm edhe ma mirë se ta. Atëherë për mos qenë edhe krejt subjektiv, ne shpresojmë që është çdo gjë më mirë, mbasi që të gjithë sa jemi sikur se ju do thotë në koordinim, ashtu edhe mësimdhënësit, ashtu edhe ne në televizion mundohemi që gjuha shqipe të jetë sa më e rregullt, do thotë të përçohet tek të gjithë ata të cilët e shikojnë në këtë moment dhe të jetë sa më e rregullt. Elmira, unë nga ky rast, më thënë emër tim, edhe në emër të drejtorëve, të shkollave ku mësimi bëhet pra edhe në gjuhën shqipe, unë do të marrë dhe guximin që edhe në emër të nxënësve, pra që mësimin e ndjekje në gjuhën shqipe, të ju falenderoj dhe më thënë gjithë stafin e televizionit juj, veçanërisht ju si drejtoresh, se jeni të u ba, dhe më thënë një punë tepër të madhe, dhe më thënë jeni herojnë të vërtet, dhe si që cekët edhe jo, por pa vërtet e dhonë, vetëm dhe vetëm me një qëllim
Pra arsimimi i nxënësve shqiptar këtu në Maltezi. Mos tjetë më thënë i cunguar as pak. Absolutisht, kë është qëllimi të gjithëve dhe për Unë i këtë falënderoj. arsye nuk ka nevojë për falënderime të posaçme sepse është obligim njerëzor kombëtar të themi në këtë momente që të gjithë t'i dalim ballë të keqës dhe të solidarizohemi. Dhe do të vazhdojmë të bëjmë patjetër. Në këtë momente unë do doja në linjë të drejtë për drejtë me video do thotë e kemi edhe zotrin Mbarevajtja, i cili është do thotë zëvendës ministër i arsimimit të popujve pakicë pranë Ministrisë së Arsimit në Maltezi dhe do doja të shkëputemi nga biseda jonë dhe të dëgjojmë zotri Dukaj do thotë në këto momente, i cili është duke na pritur që të komunikojmë së bashku. Zotri Dukaj, përshëndetje nga studio televizionit e UTA. Përshëndetje, Sonja Lika, edhe për ju dhe për të gjithë të shikuesit tuaj ku do të qëndrohen. Së pari doam të dimë si jeni ju në Tuzë, si është gjendja sot në komunën e Tuzit? Faleminderit për pyetjen, sinqerisht jemi shumë të kënaqur me rezultatin mbas 3 javësh, të themi kështu, sepse ky është një angazhim, në fakt ka qenë një angazhim i madh jo vetëm i institucioneve gjithësisht të qeverisë lokale, por një falënderim i posaçëm i takon qytetarëve tonë që me zgjedhjen e tyre e kanë dëshmuar dhe kanë treguar kulturë të jashtëzakonshme shembull për të gjithë qytetarët në Maltezi. Siç keni mund ta përcjellni edhe ju përmes mediumeve të ndryshme, qytetarët e Tuzit kanë marrë falënderimet me të ngrohta nga të gjithë zyrtarët, duke filluar nga Instituti për Shëndet Publik deri tek zyrtarët më të lartë të pushtetit, qoftë taj lokal edhe në nivele tjera. Me disiplinën e tyre e kanë dëshmuar se Malësia gjithmonë kur ka qenë nevoja e ka ruajt besën, e ka mbajt besën dhe ashtu do të jetë, shpresojmë, edhe në të ardhmen. Mbas 3 javësh karantinë, falënderit Zotit që i kemi 12 të shëruar, pra si rezultat i asaj, i atyre sugjerimeve që ka dhënë institucionet gjithësisht komuna e Tuzit së bashku me institucionet tjera relevante në Maltezi. Na ka mbet edhe një javë karantinim më i lehtë dhe shpresojmë se mbas këtij karantinimi ose mbas kësaj karantine që nuk ka qenë as pak e lehtë, por në mënyrë të veçantë duhet të falenderoj edhe vullnetarët tonë që kanë bërë një punë shumë të madhe. Tuzi dhe mbar Malësia shpresoj se të dalë fitimtar nga kjo situatë. Vërtet, Malësia është treguar shembull dhe si duket akoma respektohet fjala e vjetër besa, atë të cilën e kërkoi kryetari Gjeloshaj, pikërisht ishte fjala dhe kërkesa e parë e tij në ato momentet më të vështira dhe besën si duket të gjithë e kanë respektuar në këtë rast. Absolutisht se po, është shumë e rëndësishme se nga kush kërkohet besa, jo për të folur për kryetarin Gjeloshaj, se është kryetari gjithësisht njëri i pari i komunës së Tuzit, por qytetarët e Tuzit këtë thirrje sinqerisht e kanë kuptuar me seriozitetin më të madh, ashtu si vetë zoti Gjeloshaj na e ka përcjell të gjithë neve dhe sinqerisht pasi që jemi edhe në vigjilin e 50 të beslidhjes së Malësisë, kjo është dëshmuar se Malësia gjithmonë ka ditë e ka dashur. Shpresojmë që këtë traditë të përcjellin edhe tek zërat e reja. Faleminderit. Këtu jemi me drejtorin e shkollës fillore Marshall Tito, zotria Arben Lunjin, dhe jemi për të diskutuar pikërisht rreth temës Meso në shtëpi, e cila është aktivizuar përmes Ministrisë së Arsimit. Ju ishit qenë nga fillimi, do thotë, koordinatori i kryesor për do thotë mësimin në gjuhën shqipe. Si krahas të gjitha punëve që keni pasur tani në komunën e Tuzit, si ka vijuar do thotë ky proces mësimor? Unë sinqerisht kam fjalë shumë falënderuese, që të cilat nuk mund të përshkruhen me fjalë s'parit, për ju personalisht, për ju si drejtoresh televizionit të UTA dhe për mbar stafin tuaj që o bëni dhe keni bërë një punë jashtëzakonisht të madhe në këtë situatë, sepse na keni dalë për krah për t'u ofruar nxënësve tonë në shtëpi
mësimin, pra, mësimin nga distanca. Siç e dini edhe ju vetë, me sugjerimet e Institutit për Shëndet Publik, shkollat janë pezulluar pothuajse mbi 3 javë dhe mësimi po vazhdon të zhvillohet në distancë. Një angazhim shumë i madh i mësimdhënësve e posaçërisht i drejtorave të shkollave. Një nga ata natyrisht se është edhe Zoti Lluni, i cili po bën një punë shumë të madhe së bashku edhe me drejtorë të tjerë, me Luizet Vukaj, me Cëno Katanën, si dhe të gjithë të tjerë, duke u angazhuar maksimalisht që edhe përmes televizionit mësimin nxënësve tonë të përcjellet në shtëpi. Elmira, siç e dini edhe ju vetë, pra përveç platformave të ndryshme që mësimdhënësit tonë janë duke përdorur, mësimi mes TV-ve të ndryshme është treguar i suksesshëm dhe një model i mirë, nuk mund të themi se është superior, por për momentin mund të themi se është më i miri dhe ne dita ditës jemi duke punuar që ky mësim të përsoset çdo ditë e më shumë. Ajo që dua të them unë në këto momente si një praktikë e cila po përdoret këtu në Ulqin, është nga ana e mësimdhënësve një praktikë e mirë, sepse ato i tregojnë nxënësve, do thotë mësimin i cili do të transmetohet në televizion nuk ju japin përmes komunikimeve Viber, por do thotë e bëjnë komunikimin e drejtë për drejtë me televizor në orarin e caktuar. Dhe kjo ndoshta e shkarkon edhe atë komunikimin vetëm me Viber të cilën e bëjnë, e cili po tregohet mjaft i suksesshëm. Sinqerisht, unë jam shumë i lumtur dhe shumë falënderues për punën që po e bëjnë mësimdhënësit tonë. Edhe pa filluar përmes transmetimeve, përmes televizioneve tuaj dhe televizioneve të tjera, mësuesit tonë janë angazhuar dhe po angazhohen çdo ditë më shumë, natyrisht në koordinimin e drejtorëve tonë, që të gjitha ato njohuritë më të rëndësishme po transmetohen fëmijëve tonë. Pra, qëllimi jonë ka qenë që primare të ruajmë shëndetin e fëmijëve tonë, pra, dhe duke pasur parasysh edhe përvojat e vendeve të zhvilluara në rajon dhe më gjerë, e kemi vlerësuar se kjo metodë e mësimit është në këtë kohë, në këtë fazë, shumë e rëndësishme. Duhet përkujtoj, Elmira, për shikuesit tuaj se ne si institucione relevante deri që kemi filluar këtë lloj mësimin, pra mësimin në distancë, kemi realizuar, po themi, mbi 70% të procesit gjithësisht programit edukativo arsimor. Ka mbetur kjo fazë 30% që në këto momente se flasim natyrisht se nuk është aq, është diku 25% dhe shpresojmë se në këtë mënyrë të gjithë së bashku të jemi duke ju arritur qëllimit. Nuk mund pa përmend dhe pa falendëruar edhe me këtë rast prindrit tonë, prindrit e fëmijëve, të cilët janë duke bërë një punë shumë të madhe dhe duke angazhuar maksimalisht, si e dini edhe ju vetë, edhe sidomos ne që merrem me fushën e arsimit, e dim se nga i tërkenshi didaktik, prindi është një nga brinjët më kryesore që të formohet një personalitet ashtu siç duhet, dhe në këtë fazë, themi kështu, krize ose të jashtëzakonshme, prindrit tonë janë gjithësisht prindërit e fëmijëve tonë janë duke dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, për çka unë edhe me këtë rast dua t'i falenderoj për angazhimin e tyre. Vërtet shihet një harmoni e plot në mes të gjitha strukturave dhe kjo vlen për të përshëndetur për të gjithë. Në veçanti është më e vështirë ndoshta për gjuhën në shqipe, por shohim se të gjithë mësimdhënësit janë mjaft të angazhuar për të pasur sukses i tërë ky proces. Dhe fëmijët e kanë mirëpritur dhe po kalojnë vërtet një proces të ri, por me shumë vlerë. Por ajo që ndoshta në këto momente është mirë të dihet si është ky proces i kapshëm për ata fëmijë të cilët ndoshta nuk i kanë të gjithë kushtet e barabarta apo kushtet për shembull për Viber komunikim. Si do të shkojë kjo deri në fund? Po, keni të drejtë, kjo është një pyetje që parashtrohet për çdo emision, gjithsesi gazetarët kanë interesim të veçantë për këtë pyetje dhe është një pyetje shumë e vend. Ne po për këtë arsye kemi provuar që edhe përmes
televizionit, sepse e dim të gjithë televizionit kanë qasje të gjithë fëmijët. Përveç kësaj, është një numër i caktuar, i konsiderueshëm për fatmiri vogël i nxënësve të cilët nuk kanë qasje interneti. Drejtorat e shkollave i kanë marrë udhëzimet nga Ministria e Arsimit dhe ata janë duke punuar me përpikmëri, duke i zbatuar ato, se unë kom rast që edhe vjen në tus se kemi disa mësues që fizikisht u kanë dorëzuar që është metoda të themi kështu ose mënyrë që edhe po aplikohet fëmijëve nxënësve të tyre për të mos mbetur jashtë, gjithsesi mos të mbetur mbrapa programit të punës gjithsesi njësive mësimore. Përveç kësaj, së bashku me HELP, Ministria e Arsimit është duke bërë një projekt shumë të rëndësishëm, që është kryesisht i fokusuar për fëmijët rom, por natyrisht jo vetëm, por edhe fëmijët të cilët nuk kanë qasje internetit, dhe ne jemi projekti, besoj se do të filloj nga nesër, duke shpërndar telefonat smart, si u themi, të cilët do të shërbejnë me aplikacionin që ne e kemi instaluar Meso nga shtëpia ose në shtëpi ose uçidoma, dhe në këtë mënyrë kemi tentuar që asnjë fëmijë mos të mbetet jashtë sistemit. E përmenda diku në fillim se kjo është një metodë e re, sidomos për shtetin ton, dhe dita ditës jemi duke u munduar që ta përsosim. Me këtë rast, unë duhet të siguroj nxënësit sidomos, e jo vetëm por prindë dhe mësimdhënësit, që Ministria e Arsimit do të punoj pa ndalur që fëmijët tonë mos të mbesin mbrapa dhe mos të privohet as e një e drejt e tyre që u takon pavarësisht situatës në të cilën ne gjendemi. Ajo se çfarë ndoshta është mirë të dihet edhe për pjesën e rozhajes, plavës dhe guxisë. Si është duke vijuar atje procesi mësimor, a kanë arritur të adaptohen dhe do thotë të çohen të gjitha kushtet ashtu siç është e nevojshme ndoshta në ato zona? Si qëndron këtu situatë? Ne në komunikimin e përditshëm që kemi me drejtorat e shkollave atje, të cilët koordinojnë mësimdhënësit e tyre, është duke u bërë një punë e shkëlqyeshme edhe në ato zona, dhe të themi kështu, të gjitha për shumica e nxënësve që jetojnë në ato zona, shqiptarëve flas, janë duke ndjekur mësimin edhe përmes kanaleve të ndryshme, edhe përmes natyrisht puna më e madhe është përmes platformave që mësuesit tonë po e bëjnë dhe po e zbatojnë dita ditës, sepse dini edhe ju vetë nuk realizohet mësimi as në gjuhën malazeze për të gjitha lëndët përmes TV-ve. Pra nuk incizohet përmes TV-ve. Mësuesit tonë, profesorët tonë janë duke bërë një punë jashtëzakonisht të madhe përmes platforma duke nga Viber drejt tek Zoom, si dhe platforma të rëndësishme që po aplikohen me shumë sukses, dhe për fëmijët tonë që kanë shumë rëndësishme, janë shumë tërheqëse, pasi siç e dimë ju vetë, teknologjia në këto është mjaft interesante, jo vetëm për të rinjët, por edhe për me të moshuarit. Po sigurisht që për fëmijë nuk është aq e vështirë, sepse të gjithë kërkojnë të punojnë përmes kompjuterave, kështu që rasti ideal që edhe të mësojnë përmes kompjuterave, patjetër. Por pyetja e të gjitha pyetjeve, mësuesit janë jashtëzakonisht të përkushtuar dhe po punojnë me të gjitha do të thotë fuqitë e tyre me nxënësit po mësojnë si duket në mënyrë të shkëlqyer. Por si do të notohen ata? Ka ndonjë do thotë bisedime se si do të vi procesi, sepse maturantët janë pothuajse u kanë mbetur edhe vetëm një muaj dhe kështu me radhë. Po keni të drejtë, ne jemi duke hartuar një strategji të veçantë, siç e keni përcjellë përmes mediumeve të ndryshme, se neve si institucione gjithësisht qendra e problemeve
pa filluar pandemia, pa marrur hop themi kështu pandemia, vetëm se kishte përgatitur testet të cilat do të aplikoheshin për të gjitha nivelet, jo vetëm për maturant, por edhe për ciklet tjera, sepse siç e dini dhe ju vetë është faza e provimeve, siç e dini dhe siç është më e rëndësishmi dhe më interesanti dhe i cili zgjon më shumë interesim është provimi i maturës. Këto teste ne kemi vendosur që mos të aplikohen për faktin se do të duhet një metodë tjetër më e thjeshtë dhe më e pranueshme për nxënësit tonë. Shumë shpejt, besoj edhe ndoshta edhe gjatë kësaj jave, Ministria e Arsimit së Bashku me institucione relevant, si e përmenda qendrën e provimeve, do të dalë me një vendim të posaçëm që do të jetë i njohur për opinionin dhe natyrisht se fëmijët tonë të gjitha niveleve që janë do të notohen, do të gjenet modeli më i përshtatshëm natyrisht në konsultim me ekspertat e fushës dhe duke marrë parasysh edhe përvojat e vendeve të ndryshme. E përsëris, ne si institucion relevant nuk e mendojmë në asnjë aspekt, në asnjë moment që e gjithë kjo, pavarësisht se jemi në situatë të jashtëzakonshme të shkojnë në dëm të nxënësve, gjithësisht fëmijëve tonë, dhe do të gjejmë modelin më të mirë që nxënësit tonë të kalojnë këtë fazë të rëndësishme ta përmbyllin ashtu siç duhet. E përsëris, pra, pa filluar pandemia, ne kemi kaluar mbi 70% të programit, dhe siç e dini edhe ju vetë, kur kalohet 51%-shi, ajo është notë pozitive, megjithatë ne nuk duhet mbetemi këtu, por sepse nuk duhem t'i çungojmë, nuk duhet t'i privojmë të gjithë ata nxënës të cilët kanë pretendime, për fat mirë kemi të shumë maksimale. Dhe ne do të mbesim të përkushtuar në këtë drejtim dhe besoj se edhe ju e keni bërejt me angazhimin e ministrisë, në kryeministrin Shehovic, që gjithçka është e mundur në këtë situatë ne do t'ja shpresoj do t'ja dalim, por çka është më e rëndësishme që të zbatojmë dhe t'i aplikojmë ato sugjerimet e ekspertëve, gjithësisht Institutit për Shëndet. Gjithsesi është shumë e rëndësishme që të gjithë fëmijët të jenë shëndosh dhe ju po bëni vërtet të pamundur në një kohë jashtëzakonisht të shkurtër, janë aktivizuar të gjithë dhe shoqëria ka funksionuar mjaft pozitivisht. Por ajo që me siguri do të mësojmë nga ky rast është se të gjithë fëmijët ditën e parë, pa kurdo që të jetë ajo që të kthehen në shkollë, do të jenë më të lumturit, ndoshta për herë të parë që po kthehen në bankët shkollore, sepse të gjithë janë të mërzitur dhe mezi presin të kthehen në bankët shkollore. Apo jo? Absolutisht pajtohem me konstatimin tuaj, por nga ana tjetër mund të them se edhe kjo është një përvojë e re, jo vetëm për ne si institucione, si bartës të procesit, por për edhe vetë drejtorët e shkollave, për mësimdhënësit, natyrisht edhe për vetë natyrisht nxënësit, për të cilët ne duhet të angazhohemi dhe për të cilët ne jemi aty. Unë dua edhe me këtë rast të përgëzoj angazhimin e mësimdhënësve shqiptarë, sepse nuk është e lehtë të dalësh para kamerave dhe të ligjërosh orë të caktuara pa asnjë përvojë në këtë drejtim. Unë dua të përcjell mesazhin e ministrit Shehovic, sepse të gjithë ata të cilët dalin dhe angazhohen natyrisht se do të gjenden mënyra për t'i shpërblyer, dhe dua po ashtu të apeloj te ata të cilët ndoshta në një moment caktuar kanë edhe hezitim këtë drejtim, që atë hezitim ta heqin, sepse vetëm do të jetë një përvojë më shumë dhe kjo do të mbetet gjithmonë në arkivat e Ministrisë së Arsimit dhe jo vetëm. Zotëri Dukaj, unë të falenderoj për këtë komunikim të përbashkët që sqaruat për të gjithë opinionin tonë, të gjitha ato detalet, të cilat janë shumë të rëndësishme në këto momente, dhe po ashtu ajo çfarë ju dëshiroj që së shpejti komunatuzit të dalin nga karantinë dhe të ktheheni funksionimit normal, dhe të gjithëve ju uroj shëndet dhe do të thotë një sukses në punën tonë, të cilët jeni edhe ju edhe të gjithë popullin në mbar vendin duke realizuar me sukses. Faleminderit që ishit mysafir në studion e televizionit.
Ilmira, mos mbetet asgjë tjetër, vetëm edhe në këtë mënyrë t'ju falenderoj edhe një herë maksimalisht, një herë personalisht ju, televizionin të uta, drejtorët e shkollave, dhe gjithë ata mësimdhënës, nxënës e prindës që po japin maksimumin që fëmijët tonë në këtë mënyrë mos të mbesin mbrapa. Dëshira ime kishte qenë se t'jem edhe unë mysafir së bashku, dhe mysafirët tuaj, por shpresojmë se një të ardhme të afërt, shpresojmë dhe besojmë se komuna e Ulqinit nuk do të përjetojë përvojën dhe komunës së Tuzit, por të dalim dhe të kjo pandemi të përfundohet sa më e parë me sukses. Shpresoj se nxënësit tonë kanë kuptuar shumë mirë mesazhet e institucioneve relevante së bashku me prindrit e tyre që të rrinë në shtëpi, të ndëgjojnë këshillat e prindëve dhe të mësimdhënësve. Shëndeti është mbi të gjitha dhe të gjithë së bashku, padyshim që do t'ja dalim. Faleminderit zotri Dukaj, vetëm së bashku të gjithë me forcat e përbashkëta mund të ja dalim banë të mundim edhe koronavirusin edhe të gjitha të tjerat, sepse vetëm së bashku mund të funksionojmë si shoqëri. Prandaj faleminderit edhe një herë dhe miru takofshim në studio edhe për raste më të mira të flasim për notat 5 të gjithëve. Faleminderit. Atëherë, miq të dashur, pas këtij komunikimi, ne do të shkëputemi për pak dhe vazhdojmë më pas në studio duke vazhduar edhe bashkëbisedimin e radhës. Atëherë rikthehemi në studio për të vazhduar bashkëbisedimin me drejtorin e shkollës fillore Marshall Tito në Ulqin, zotëri Arben Lunji. Zotëri Lunji, ja pra dëgjuam kështu edhe zëvendës ministrin zotëri Dukaj, i cili tha që nga të gjitha këto situata, ajo që është ndoshta më mira e mundshme është se një përqindje e madhe e procesit mësimor ka përfunduar. Dhe tani do thotë mbetet që të përfundojnë disa nga mësimet të cilat janë ndoshta nëse nuk gaboj tha rreth 70% është e përfunduar. Si konsideroni ju këtë, do thotë, a është përfunduar edhe tek ju, tek shkollat tuaja kë 70%? Po, ne zakonisht në nivel të marrëdhënie, më thënë me një plan program punojmë dhe dihet se viti shkollor ka 4 klasifikime. Pra, kjo fatkeqësi ka ndodhur në fund të klasifikimit të tretë. Pra, i shkry, domethënë, po thuj klasifikimi i tretë, që i takon 75%. Në qoftë se e ndajmë me numra, i takon një klasifikim të jetë 25%. Pra 25, kena më rrit deri kë 75, llogaritë se disa ditë më herët jena ndalë, kështu që i takon rreth 70% procesit mësimor i shkry. Dhe mu për këtë arsimtarët tonë e kanë kryer obligimin pra për notimin për klasifikimin e tretë. Besoj ata pak a shumë i dinë edhe nxënësat, domethënë ata ish kryer procesi, plan programi rreth 70%, kështu që lirisht mund të them se fati i jon, pra i në këtë fatkeqësi, fati i mirë është që ka ndodhur në këtë muaj, domethënë nuk ka ndodhur ndika në nëntor, në tetor, domethënë kur kishte qenë, po thuj se fillimi. Kështu ishte këtë fundit vitit, është kryer 70% e procesit mësimor, në atakon, pa thëmë edhe ma letë, sa i takën notimit. Klasifikimi tretë pra janë notu, jo në ditarin e thjesht, por në ditarin elektronik, dhe për këtë janë informuar të gjithë nxënësit edhe prindërit, kështu që deri me të çdo gjë ka qenë në rregull. Po, si do të vijojë procesi i notimit, mbase pak biseduam edhe me zotëri Dukaj, keni ndoshta detale më të përafërta se si do të vijojë deri në fund kjo? Po, gjithë situata do të diktoj se çka do të bie deri në fund. Tash unë jam edhe pjesë pa këtij procesit, edhe i deleguar prej ministrisë, dhe gjithsesi mund të jap edhe idenë e vet. Allah, domethënë, nuk ishte fol pikërisht për këtë temë, por në qoftë se vazhdon, që si shihet ka me vazhdu kjo situatë,
kam mundu të më thënë në mënyrë ditare në elektronik. Unë për shkollën tonë më të folë, sa i përket klasifikimit të tretë, kam insistu që mësimdhënësit, arsimtarët, të janë real në notim. Se nuk guxojnë fëmijët atëherë në zansat, në qoftë se ata shohin se dikush ja fal notët. Atëherë aty do të bëjnë dhe lëshimet e veta, edhe ata shprehit e punës që ata i kanë fitu, ekziston mundësia që edhe mi ndërprej, më thonë mas mi marrë me seriositet plot. Kështu që në klasifikimin e tretë kanë qenë po ato notën, kanë qenë real, në klasifikimin e fundit, pra gjithësisht të katërt, unë shpresoj se sadopak do të jemi pra tolerant. Nuk them se do t'i falë dikush notat, por sidoqoftë do të ketë një fishe tolerancë mbase ishte gjithë kjo situatë dhe ndikon se krijuar, do të thonë ndikon edhe në psikikën e nxënësve të gjithëve. Por do thotë kur jemi tek marshalltito, shkolla juaj ka edhe paralele të cilat për shembull janë fëmijë me nevoja të posaçme. Si është e mundësuar për këta fëmijë mësimi? Për fëmijë me nevoja të veçanta janë asistente, domethënë se cilët i përcjellen në koordinim me arsimtarët, janë ba planet e shkurtuara për ta domethënë të posaçëm dhe në koordinim me prindër, ato i fitojnë domethënë bashkëpunojnë në shumicën e rasteve, bashkëpunojnë domethënë në ato Viber grupet ose në classroom, në shumicën e rasteve me prindër, dhe kemi edhe raste të tjera ku ne edhe printojmë materiale dhe vijnë ose prindërit e marrim ose ja dërgojmë me post. Pra kemi menduar dhe për këtë punë dhe pothuaj kemi një sukses tepër të mirë. Por gjithnjë përmenden të gjitha variantet të cilat kanë më së shumti lidhje me telefon dhe me internet. Por televizion, po edhe me televizor, por më së shumti do të thotë sepse me televizor ndoshta edhe është vonuar, por këto aplikacionet e ditëpërditshme dhe të drejtë për drejta mësuesit i kryejnë edhe përmes telefonave. Sa mendoni që të gjithë fëmijët e kanë këtë formë të komunikimit dhe atë të cilët e dini që nuk i kanë, si keni vijuar me këtë proces? E keni zgjedhur këtë? Për nxënësit që për shkak të statusit të tyre socio-ekonomik apo arsye të tjera nuk kanë mundësi të kenë këto lloj të komunikimit, pra internet, Viber, Google Classroom, i kena ofru dhe mundësu formë tjera alternative, pra në mbështetje në mësimin në distancë. Kena formu një tim në shkollë, domethënë unë e përcjell, dhe stampohen, domethënë ato i fitojnë materialet mësimore, qoftë në teste, qoftë në detyra shtëpie, apo materialet të tjera didaktike, dhe aty në ose vinë prindët e tyre i dërgojnë, i marrin domethënë në shkollë, i tërheqin, ose ja çojmë me postë, pra duke respektuar të gjitha rregullat dhe urdhrat e Ministrisë së Shëndetësisë. Domethënë ja një farë kontakti ose të bëhet gushf sa i përket atyre. Për këtë unë kam kërku edhe kam insistu disa herë tek mësimdhënësit dhe kujdestar të paraleleve dhe mësuesit që të më tregojnë sa janë numri nxënësve që nuk kanë mundësi të kyçen pra në mësimin e distancë të i përdorin këta llojet bashkëkohore të komunikimit. Numri shumë i vogël. Unë domethënë për fat të mirë numri shumë i vogël. Ka njerëz domethënë ata kanë Viber, por kushtet i kanë ekonomike të vështira. Unë ceka i kanë rregull për të domethënë për secilin nxënës ish mendu që mos jetë i cunguar sa i përket të drejtës për arsimim dhe edukim. Vlen të përmendet se numri që po flasim me numra na kena domethënë 1220 nxënës, prej tyre vetëm 24 i shumë edhe anë interesante kjo, vetëm 24 ish numri tyre që nuk kanë kontakt pra me Viber ose me internet, që rezulton se ish 98% të nxënësve kanë mundësi, për fat të mirë, të jenë të kyçur në procesin mësimor pra në mësimin në distancë. Dhe kjo neve do të më na nxitje, pra të jetë nxitje për ne që edhe në të ardhmen ne ta përsosim këtë lloj pune dhe të mos i të kalojnë kjo situatë, të vazhdojmë sadopak, por të bëjmë si brend, të vazhdojmë poshtu të përcjellim mësimin në distancë.
Absolutisht. Një gjë tjetër që patëm mundësi të dëgjojmë edhe nga zotëri Duke ishte se Ministria do të ofrojë telefona për të gjithë ato familje ku janë fëmijët të cilët duhet të përcjellin mësimet, por ku do të thotë nuk kanë qasjet në telefona apo në rrjetet e internetit. Edhe këtë do t'ju mundsoj, do thotë Ministria e Arsimit, ashtu siç e dëgjuam nga zotëri Dukej. Është kjo formë e rregullt? Unë, do të thënë, neve ala nuk na ka kontaktu dikush në lidhje me këtë. Unë kam dëgjuar, do të thënë, kolegun tim edhe kam dëgjuar nëpër mediume. Mirë po komunikimin në agendat përditshëm me Ministri qoftë në mënyrë direkte me telefon apo me mail. Neve nuk na ka nap dikush ala këtë informat nga ana ministrisë që do të dhurojnë telefon ose ku të diun se çka. Ai, do të thënë, unë përshëndes këtë iniciativë të tyre dhe besoj që do të realizohet edhe sa më parë, do të thënë, nuk ka diçka të keqe aty. Unë e ceka edhe më herët, ne kemi formuar në mënyrë në tabela, do të thënë gjithë secilën paralele, cilat fëmijë i kanë kushtet e vështira, do të thënë jetë që nuk kanë internet, po i kanë edhe kushtet e vështira, edhe aty në ndihmo. Sa tabela ka internet, një telefon thjesht ku e përdor prindi, do të thënë numri i tyre rezulton që kanë kushtet e vështira ekonomike, diket rreth 90 nxënës. Pra, të gjitha tyre ne e përgatisim materialet mësimore dhe për këta nxënësa ne kena kontaktu me UNICEF, do të thënë direkt jenë në kontakt dhe UNICEF-i na ka havru disa nima, por janë diçka tepër e vogël. Ka një shka këtu për të shtuar për nxënës, ka, do thotë, a janë të gjithë të kënaqur me këtë lloj të procesit se si është duke vijuar? A ka mangësi, a ka ankesa nga ana e tyre? Po, ndëgjone, thash edhe më herët, mësimi në distancë nuk mund të jetë ideal. Askur që nuk e ndren mësimin e drejt për drejt në shkollë. Pra dhe si tillë që nuk është ideal, ai është kuptueshme që ka dhe mangësitë e vet. Kjo lloj bëhet pikërisht që me majt shprehit nxënësit që kanë arrit deri tash dhe normalisht është ajo gjatë dihet që sa diçka një gjë që është perfekte ka prej atyre të cilët do të gjejnë të ankohen. Por neve nuk guxon pra të na dëshproj dhe demoralizoj kjo punë. Në këtë moment për gjithë arsimtarët tonë ose ato të cilët janë të kyçur në këtë proces, ne kemi më tepër nevojë për fjalë inkurajuese. Domethënë për fjalë që sjellin ose komente që sjellin negativitet pa edhe frikë ose ku të diun në zemrat e njerëzve. Më tepër kanë nevojë në këto momente për fjalë inkurajuese, duke ditë se ka gjithmonë atë prej tyre që kanë më gjetë ankesë ose kanë më gjetë diçka të apo qoftë edhe gabime në montimin e emisioneve apo transmetimin, për të cilët me siguri do të ketë edhe aty ndonjë ankesë. Gabimet të cilët kanë qenë atë ditë ditës edhe përmirësohen. Unë thamë përsëris, në fillim kanë qenë shumë ngarkuar nxënësit. Edhe alavion ajo. Mirë po kjo ishte diçka e re. Arsimtarët tepër mirë i kanë arrit të kyçën, domethënë në gjithë këtë proces. Edhe vlen të përmendet për një kohë rekord. Flasim do thot për 3 javë në javën e parë. Ja, 3 javë ka që kanë kalu, domethënë atë në javën e parë ne kemi filluar direkt punën, domethënë nuk kena në metna as një ditë mbrapa. Në javën e parë ata janë adaptuar rrethanave të reja, domethënë në një kohë rekord që ishte vetëm për respekt, domethënë vetëm fjalë respekti kam, nuk për gjithë ato cilët kanë mrit pa asnjë fort probleme të inkurajohen dhe të fillojnë të punojnë këtë mënyrë të re. Që është diçka e re, domethënë nuk e ka prit asnjëkosh edhe thjesht shumë mirë kanë arritur të i bëjnë këtë. Normalisht çdo ditë edhe vjen deri ke përmirësimi i disa gabimeve ose mangësive të cilat kanë qenë. Ajo që doa t'ju pyes është shëndeti i fëmijëve të shkollave, a është në rregull? Keni informacione, a janë të gjithë fëmijët në mirë me shëndet dhe kjo është esenca më e rëndësishme? Unë falë Zotit të madh, informata kam vetëm që ishte çdo gjë në rregull dhe prej tyre kërkohet pra që të qëndrojnë në shtëpi, të mësojnë në shtëpi, të ruajnë shëndetin edhe të kthehen sa më parë në bankat shkollore, pra në mësimin e drejt për drejt,
dhe me sukses të përcjellin mësimin dhe nesër të bëhen nxitës të prosperitetit të shoqërisë tonë. Atëherë mendoj që ky ishte edhe mesazhi juaj, sepse tani jemi edhe në fund të emisionit. Unë ju falenderoj që ishit këtu dhe gjithnjë në qoftë se keni porosi për t'i drejtuar qoftë mësimdhënësve, pasi që nxënësve ju keni dhënë, por qoftë edhe prindërve të cilët punojnë, atëherë keni edhe minutat në dispozicion për të dhënë edhe mesazhin tuaj. Unë pata më kryesore tek fëmijët, paradhasimtarët, ato që veçanërisht ato të cilët injizohen, më thënë ata janë herojnë të vërtet në historinë tonë të re. Prindërve poshtu i lutëm pra që t'i përcjellin dhe t'i ndihmojnë nxënësve pra fëmijëve të tyre dhe ne do t'jemi çdo herë të jashtrim dorën dhe t'ja japim ndihmën sado që të kemi mundësi. Zotëri Luni, unë të falenderoj që ishit mysafir në studion e emisionit Fokus për t'i sqaruar të gjitha ato gjërat të cilat janë të nevojshme në këto momente për të gjithë fëmijët, por edhe për prindërit që duhet të kuptojnë sepse fëmijët janë çdo ditë nga hëna në të premte duke mësuar në procesin e rregullt mësimor brenda kushteve të krijuara apo jo. Po, je vetëm brenda bile kam informata se edhe gjatë vikendit vazhdon procesi mësimor, se nuk ishte bile ndoshta edhe në rregull. Unë thash, ka mangësi dhe çdo ditë e ditës na permisohen. Procesi mësimor vazhdon dhe do të vazhdoj. Domethënë, nuk ka ndërprerje. Unë ceka punë nga fillimi. Ndërprerja drejt për drejt mësimit në shkolla nuk do të thotë domosdoshmërisht që ishte edhe ndërprerje e procesit mësimor apo e punës arsimore me nxënës. Dhe mu për këtë organizohet kjo lloj mësimit. Zotëri Luni, faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve. Atëherë, miqtë dashur, këtu e përfundojmë emisionin e radhës Fokus, pra tema ishte Meso në shtëpi. Ne ju sugjerojmë të gjithëve, ashtu si shkruan lart ekranit ton, qëndro në shtëpi, sepse të gjitha mediat e posaçërisht edhe televizionit e UTA jemi në shërbimin tuaj që ju gjatë qëndrimit tuaj në shtëpi ta keni më të lehtë, pra edhe të mësoni, edhe të keni do të thotë një qëndrim sa më të mirëfillt të themi në këto momente, duke ju informuar gjithnjë mbi mbarevajtjen e të gjitha proceseve të cilat i kemi në shoqëri. Atëherë unë ju falenderoj edhe një herë dhe ju uroj qëndrim të mbar në shtëpi dhe mirëtakofshim në emisionet tona të radhës në televizionin e UTA.